përket bomberi Balkanit. Dhe ja momenti, niset Rahmani, 1-0. Shumë i sakt Albion Rahmani zblokohet rezultatin e Fadil Vokri. Balkani 1-0. E lexoi anën Ferguson, por goditja është aq e saktë sa nuk arriti as ta prek të topin. Dhe mund të them me plot merit, Balkani është në avantazh pas dy të rasteve më janë të mira që i pati dhe ja ku erdhi momenti që nga penaltia të shënon ekipi drejtuar nga Ilir Daja me plot merit i qetë. Tremi Ulca do të luhet në Belfast ndeshja e kthimit me këtë kundërshtar. Edhe një top shumë i mirë për para, mundësi për golin e dytë. Çfarë topi i mirë është Kryeziu! 2-0! Almir Kryezia së është dashur të luaj nga fillimi, por ja çka është fati. E shfrytëzon për mrekulli të top dhe me elegancë të jashtëzakonshme e dërgon topin anëherë prapa shpinës së Ferguson. Akull i ftohtë para portës Almir Kryeziu, 2-0 në Prishtinë. Çfarë gabimi nga Wand. E përgëzojnë të gjithë Kryeziun. Ja ku e përçafon edhe Ilir Daja. Shanicës. Emrllahu. Pozicion i rregullt, Rahmani ja mundësia për golin e tretë. Rahmani lëvizje shumë e bukur e tij. Rahmani gripshe 3-0. Ja zakon të tregon Albion Rahmani as pak egoist. Minuta 67 dhe vjen goli i tretë me plot merit, por edhe Gripshe ka merituar një gol për tërë paraqitjen që ka marrë sonte. Fenomenal të gjithë të përgëzojnë edhe Rahmanin më të vërtet. Ka mundur edhe vetë të gjuante Albioni, por vendosi të pasante. Më pas me një pozitë shumë e mirë, shëndën Gripshe për 3-0.